Krerët e Luginës së Preshevës janë bërë bashkë në Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë ku është diskutuar mbi bashkëpunimin për të garantuar zbatimin e të drejtave të tyre prej qeverisë serbe. Ndër të tjera, Gent Cakaj ka tërhequr vëmendjen për respektimin e të drejtës së votës. Bashkombasit tonë në Serbi në përgjithësi dhe shqiptarët e Luginës në veçanti nuk janë thjesht një pjesë e vogël apo marginale e kombit, por realisht janë një aset i vyer e i patjetërsueshëm i tij. Librat Shqip dhe drejta për të përdorur simbolet shqiptare ishte një tjetër temë rëndësishme e takimit. Mbroj fuqimisht të drejtën themelore për përdorim të simboleve dhe përdorim të gjuhës në atë hapësirë, jo vetëm si drejtë demokratike, por edhe si shtyllë elementare e identitetit kombëtar. Për krerët e shqiptarëve të Preshevës është rëndësishme mbështetja prej Shqipërisë. Prezenca e Republikës së Shqipërisë në Luginën e Preshevës është qendrore. Ne me fuqinë tonë politike që kemi në Luginë Preshevës, kemi arritë që ta detyrojmë shtetin e Serbisë të nënshkruaj tre marrëveshje politike, edhe ato me ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar. Megjithatë, fuqia jonë politike është e pamjaftueshme për ta detyruar Serbinë edhe të zbatojë ato. Gjatë diskutimeve u theksua domosdoshmëria për të tejkaluar dallimet së brendshme në shërbim të objektivave madhore kombëtare. Të Ballkanit perëndimor.